Pasi kallzoj me juaj. Petrit Kryeziu ka paralajmëruar një konferencë për media për dy detajë të tjera dhe që vlerësohen të sotëm rreth intervistimit dhe arrestimit të personit. Për pak sekonda do të filloj konferenca thirrur nga Prokuroria Themelore në Prizren dhe ju ftoj tani. Të nderuar, më bëni me shenjë kur jeni gati. Gati. Të nderuar qytetarë të Republikës së Kosovës, të nderuar përfaqësues të mediave, ju falenderojmë për pjesëmarrjen tuaj në këtë konferencë të thirrur nga prokuroria lidhur me aksionin e ndërmarrë sot nga Prokuroria Themelore në Prizren në bashkëpunim me Policinë e Kosovës. Ky aksion ka të bëjë me dyshimet për falsifikim të rezultateve zgjedhore gjatë procesit të numërimit të votave brenda subjekteve politike për kandidatët për deputet të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Në vazhdim të kësaj konference për të ndarë detaje nga ky aksion do të flasin zoti Petrit Kryeziu, kryeprokuror i Prokurorisë Themelore në Prizren, zoti Faton Alia, drejtor i Policisë për Regjionin e Prizrenit, si dhe Luan Ibrahimi, kapiten nga Njësia për Hetimin e Krimeve Ekonomike dhe Korrupsion nga Policia e Kosovës. Kryeprokuror, fjala është për ju. Faleminderit. Ditë më parë kemi paralajmëruar se manipulimi i votës dhe i rezultateve zgjedhore është krim dhe do të ndëshkohet pa kompromis. Sot, secili prej atyre që ka guxuar t'i fus duart në votat dhe në vullnetin e qytetarëve, është ballafaquar me forcën e ligjit. Dua ta bëj të qartë për gjithë. Këtu nuk bëhet fjalë për numërimin e votave të subjekteve politike që ka ndodhur më 28 dhjetor. Atëherë kur kemi qenë edhe të angazhuar gjithë prokurorët, policia dhe gjitha institucionet tjera, por bëhet fjalë për manipulime brenda llojit, aty ku katër subjektet më të mëdha politike i kanë dërguar të preferuarit e tyre dhe ata kanë menduar që larg syve të institucioneve të sigurisë dhe drejtësisë mund të manipulojnë dhe mund t'ia dalin pa të keqe. Mund të kuptoheshin gabimet e vogla të dhjetra votave. Edhe pse KQZ nuk ka ndonjë marzh tolerance. Këtu nuk bëhet fjalë as për dhjetra e as për qindra, por bëhet fjalë për shumë mijëra vota të manipuluara dhe të falsifikuara. Pra ka kandidat, vetëm për kandidat të subjekteve të caktuara politike, që kanë nga 100, 200, 500 e deri mbi 6000 vota. Pra deri mbi 6000 vota janë të falsifikuara për një kandidat. Pra bëhet fjalë edhe për situata ku vetëm në një vendvotim, për me e pas të qartë, Kjo gjithçka ka ndodhur në qendrën komunale të numërimit. Vetëm në një vendvotim numri i manipuluar ka shkuar deri në 2444 vota. Pra vetëm praktikisht në një klasë sa kanë votuar qytetarët janë manipuluar 2444, përderisa mund ta them se në regjionin tonë ato që janë numëruar nga subjektet politike në QKN është vetëm një vendvotim, pra vetëm një klasë që ka dalur e pakeqpërdorur, që është zero. Dhe maksimalja thash që është mbi 2400 vota. Për ta pasur edhe më qartë, po flasim për komunën e Prizrenit që janë shtuar hiç më pak se 40497 vota. Dhe janë hequr hiç më pak se 27520 vota. Pra, diferenca totale e keqpërdorimeve është 68017 vota. Pra po flasim uh, për një organizim, po flasim për dashje direkte për ta përmbytur rezultatin, po flasim për përmbytje edhe të vullnetit të qytetarëve. Do të ishte e pamundur të ndryshoheshin gjithë këto vota, po të mos kishte kompromis të gjithë komisionerëve atyre që kanë qenë të deleguar nga katër partitë më të mëdha politike në Republikën e Kosovës. Sepse sistemi është i tillë që komisionerët në një mënyrë janë mekanizëm kontrollues. Andaj secili prej tyre ka rolet e veta, andaj në fund procesverbalin e nënshkruajnë të gjithë për ta legjitimuar. Pra, secili komisioner nuk do duhej sipas rregullores as të numëronte e as të regjistronte vota, porse kjo në bazë të hetimeve deri tanishme rezulton që ka ndodhur e kundërta. Ky hetim ka qenë i mirë planifikuar edhe me koordinatoren nacionale të zgjedhjeve, Me prokurorin e zyrës kryeprokurorit të shtetit me zonjën Laura Pula, si dhe me ushtruesin e detyrës së kryeprokurorit të shtetit zotëri Agron Çalaj. Ë qëllimi ynë përveç misionit dhe obligimit ligjor ë për ta shtrirë ligjshmërinë në çdo rast ku cenohet ajo, është edhe preventiva gjenerale. Duhet ta dinë nga ky moment dhe nga kjo datë edhe herave tjera, që kushdo që guxon t'i fut duart në vullnetin e qytetarëve, do të ballafaqohen me forcën e ligjit, njëjtë sikurse siç janë duke u ballafaquar uh, sot një pjesë e madhe, e siç patjetër do të ballafaqohen edhe shumë tjerë, sepse nuk mbaron me, me, me këtë numër të sotshëm. Sot, katër prokurorët e Departamentit Krimeve të Rënda janë marrë me procese dhe kanë dalë edhe nëpër stacionet policore dhe kanë lëshuar 109 vendime për ndalim. Pra deri në momentin që po flasim, i kemi 109 të ndaluar për vepra penale të falsifikimit të rezultateve zgjedhore, për presion e kanosje e për dhënie e marrje të ryshfetit. Pra sot kemi pas edhe situata ku kemi fituar edhe dëshmitar bashkëpunues, kemi pas situata ku na kanë treguar se si kanë ardhur presionet dhe kemi pas situata pra që kanë treguar edhe kush ka marrë dhe nga kush ka marrë edhe ryshfet. Kështu që për pjesën tjetër, lidhur me operacionin, unë kam këtu në krahun tim të djathtë kapitenin, zëvendësdrejtorin e drejtorisë së krimeve ekonomike në nivel të Kosovës, zotëri Luan Ibrahimi, dhe në krahun tim të majtë kam drejtorin rajonal të Prizrenit kolonel Faton Alia, të cilit do ta kaloj edhe fjalën. Urdhëro, kapiten. Faleminderit kryeprokuror, ju përshëndes gjithë të pranishmit. Ne si drejtori e krimeve ekonomike jemi angazhuar me të marrë informacionet për keqpërdorime, gjithashtu edhe me të pajisur me autorizimin e lëshuar nga Prokuroria Themelore në Prizren, edhe përkundër vështirësive sfidave për shkak se ky ka qenë një prej operacioneve ndoshta më të mëdha që i ka realizuar Policia e Kosovës. Ne jemi përgatit, jemi mobilizu në koordinim me prokurorinë edhe drejtorinë rajonale dhe si shifet ja kemi arrit qëllimit të parandalojmë të, edhe të arrestojmë personat të cilët kanë keqpërdorë me vota, të cilët kanë ndikue, kanë kërcnue, ose kanë dhonë ryshfet e kanë marrë ryshfet, lidhur me votimin e fundit që ka ndodhur në Kosovë. Pra, duke i falënderu edhe menaxhmentit të policisë, zëvendësdrejtorit të përgjithshëm të policisë, Femi Hotit, drejtorit të departamentit të hetimeve dhe drejtorisë krime ekonomike, si dhe drejtorive tjera të cilat na kanë asistu për shkak numrit të madh dhe për shkak numrit të madh të personave të dyshuar dhe personave policë zyrtar të cilët kanë qenë të invol, si më thonë, të angazhuar në këtë plan hetim, hetimor dhe operacional, është dashtë me qenë edhe përkrahje tjetër prej drejtorisë rajonale, të cilën e falenderojmë dhe i falenderojmë gjithë menaxhmentin për përkrahjen e vazhdueshme. Pra, siç e tha dhe kryeprokurori, në përkrahje të vazhdueshme prej prokurorisë themelore, të cilët e vlerësojmë shumë lart punën e tyre dhe përkrahjen e tyre në këtë operacion, ne kemi arritur të arrestojmë, të intervistojmë dhe të ndalojmë një numër jashtëzakonisht të madh, e cili mund të konsiderohet një prej operacioneve ndoshta më të mëdha që policia e Kosovës ndonjëherë ka realizuar, pra 109 persona, edhe pritet e persona të tjerë në vazhdimësi të hetimeve që do të identifikohen edhe po shpresojmë që edhe ata do të vinë dhe do dalin para, para ligjit gjithsesi. Kjo është gjendja deri tani, nuk kem diçka tjetër për, për më shtu. Faleminderit shumë. Faleminderit kapitan. Drejtori. Po, faleminderit, përshëndetje për kryeprokurorin, koleg nga Prishtina, ju të nderuar media, u potencu në orët e hershme të mëngjesit, ka fillu së implementuari plani operativ, Ne si Drejtori Rajonale e Prizrenit kemi asistu me personel, me hapësira, zyra të mjaftueshme, po ashtu edhe automjete, sepse e kuptuat që bëhet fjalë për një numër mjaft të madh, apo numri më i madh deri tash i persona të ndaluar në rajonin tonë. Të gjithë ata të cilët janë procedu në hapësirat e stacioneve policore dhe drejtorisë rajonale, ndaj të gjithë atyre janë respektu të drejtat që u takojnë në procedurë për cilën janë zhvillu hetimet, nuk kemi asnjë person të lënduar, nuk kemi as zyrtar policor të lënduar, nuk kemi as dëme në automjete, sepse keni pa një lëvizje mjaft madhe të automjeteve nëpër qytet. Tej në këto momente çdo gjo ka shkuar në rregull, ka pas disa pyetje dhe interesime për hapësira të mundshme rreth sistemimit të personave të ndaluar, në bashkëpunim që kem pas koordinim gjithë ne me shërbimin korrektues, është gjetë hapësirë e mjaftueshme dhe të gjithë ata do të sistemohen siç janë parapa me procedurën penale për raste të tilla. Ky rast jeni gjithë të njoftuar ka fillu ex officio me iniciativën e kryeprokurorit me krimet ekonomike dhe bashkëpunim me ne, mirë po shfrytëzoj rastin nga kjo konferencë, ju bëj thirrje gjithë qytetarëve për të gjitha rastet që kanë informacion për ndonjë veprimtari, qoftë kësaj natyre edhe tjetër kriminale për cilat ne kemi autorizim, ne si Polici e Kosovës, bashkëpunim me prokurorinë, jemi të gatshëm dhe të përkushtuar që të vazhdojmë me punë dhe akcione të tilla të mira edhe në të ardhmen, gjithnjë duke falënderuar Drejtorinë e Përgjithshme në Prishtinë për mbështetjen që na ofron në vazhdimësi edhe për rastin konkret. Arjan Hajdari, kreu ATV. Fitore, veç le, se cilin, okej. Jo, në rregull, veç që le le ta orienton për shkak se po shoh. Mundoni mos me pas shumë pyetje, kuptojeni edhe fazën e hershme, po ajo që është e rëndësishme patjetër që kemi me nda me opinionin. Urdhëro. Sa më duket? Arjan Hajdari prej ATV-s. Në vazhdën e intervistimeve që i keni bërë, ka edhe kandidat për deputet me që e përmendët, ka kandidat me mbi 6.000 vota të devijuara, a keni intervistu kandidat për deputet edhe cila do të jenë masat ndaj tyre të paktën deri në këtë fazë? Kështu, po e shoh që pyetja është e drejtuar po. për mu. Prokuroria udhëheqet gjithmonë me prova. Drejtësia kërkon të flasi me gjuhën e fakteve. Ne deri në këtë fazë jemi duke vepruar ndaj atyre që drejt për drejt kanë keqpërdorur votën. Pra kanë keqpërdorur rezultatet. Ata kanë vendosur firmat e tyre, kanë vendosur nënshkrimet e tyre dhe është e tyre që na të bashkëpunojnë me ne. Deri në këtë fazë nuk kemi ndonjë informacion që e involvon drejt për drejt ndonjë kandidat në ndërhyrje. Mirë po unë besoj që edhe kandidatët do të dëgjohen edhe në prokurori, në rast se nuk do të arrijmë të sigurojmë prova në cilësi të dyshuarve, pa dyshim që ne i kemi dëgjuar edhe deklaratat e tyre mediale shumë prej tyre, pa përjashtim subjekteve politike, që ata nihen edhe të dëmtuar për shkak të imazhit. Kështu që prokuroria po besoj se do t'ia afroj këtë mundësi që t'i marrim të paktën cilësinë e të dëmtuarve. T'ia japim bas, e, mundësinë t'i bashkangjiten ndjekjes penale, të parashtrojnë edhe kërkesë pasurore juridike dhe t'ua thonë në sy atyre që janë të dëmtuar. Kjo do të jetë e fundit. Për ndryshe ne do të bëjmë përpjekjet maksimale që të sigurojmë për secilin prova dhe dhe dihet që do të jemi të pa kompromis ndaj kujtdo, ndaj kujtdo që do të hasim që ka prova për të ndërmarrë veprime. Kryeprokuror që me radhë. E përmendët që disa e keni edhe si bashkëpunëtor në këtë pikë prej asaj që kam tregu, tha që edhe e keni një pasqyrë të qartë se qysh ka ndodhur, prej kuj ka ardhur dhe çka mundeni me nda në këtë pikë me neve cila ka qenë ajo pikënisja për një keqpërdorim të tillë, sepse tha që veç një vendvotim nuk ka pas vjedhje. Kjo pothuajse ka qenë publike edhe për gjithë qytetarët. Dhe nga ajo që është parë në publik, me vetë iniciativë kemi ndërmarrë veprime sepse shihej haptazi që keqpërdorimet ishin duke ndodhur. Ndërsa pjesa që ka të bëjë me dhënie e marrje të ryshfetit është zbuluar në ditën e sotme kur njëri prej komisionerëve veçse ka vendosur të bashkëpunojë me prokurorinë. Dhe ata që janë edhe të akuzuar mund të marrin cilësinë faktikisht të dyshuar dhe të pandehur mund të marrin edhe cilësinë e dëshmitarëve bashkëpunues. Kaq mund të ndajnë këtë fazë. Ndonjë shifër nderum sa është dhënë me ose nuk mund të flas në në këtë fazë sepse ende janë duke u zhvilluar hetimet, ende janë duke u marrë intervista nga policia atje, ende prokuroria nuk e ka dëgjuar asnjërin prej tyre dhe ende presim që ndoshta të rritet ajo shifër dhe kështu që çka do që të flasim mund të gabojmë. Kryeprokuror, ata kanë qenë 140 atje në fakt, prej atyre a ka do të të pafajshëm pasi që veç 109 të puni që janë? Ne Ditën e sotshme kemi ftuar 121. Prej këtyre 121, një pjesë nuk janë, por një pjesë e tyre janë të pafajshëm. Ne nuk jemi të interesuar ata të pafajshëm me askë prej tyre të merremi. Mirë, po jemi të interesuar aty ku ka prova të veprojmë. Kështu që e thash edhe në fillim dhe po e përsëris që është një pjesë që kemi vepruar ndaj atyre që kanë qenë të identifikuar. Përderisa jemi duke punuar në identifikimin edhe të personave tjerë. në pozicione të ndryshme, por këta janë kryesisht komisionerë. A keni një numër sa janë që janë arrestu dhe sa janë liru deri më tash në bazë të intervistave që keni zhvillu? Uh, numri që në fakt janë liru është dikun shkon 5 apo 6, përderisa 109 janë të ndaluar. A bjen që disa nuk ju kanë përgjigjë ftesës për me ardhë në stacion për intervistë, ka dhe, kërkim të... Ka edhe prej tyre që nuk janë përgjigjë ftesës, mirëpo në këtë drejtim nuk kemi ne prova që i kemi ftu, sepse ata gjinden, ka një pjesë që gjinden jashtë vendit. A jeni në kërkim të tyre? Patjetër. A ka me pas komisionerë edhe nga komunat tjera, dhe vetëm nga Prizreni edhe thatë që qatë moment kur të kena prova edhe për kandidat, do të ndërmerrni masa, bazë edhe ligji që ju autorizon, do të përdorni edhe masa të fshehta në këtë, në këtë aspekt. Me siguri që do të përdorim gjithçka që i kemi mundësit dhe me siguri që e kemi dëshmu që sa herë që është e nevojshme edhe masat e veçanta hetimore do t'i aplikojmë. Por ato aplikohen varësisht për situatave dhe rrethanave, por ajo që mund t'ju garantoj është që prokuroria do të ndërmarrë çdo veprim që është i mundur për të ndërmarrë. E bjen që personat që janë ndalu janë në burg tash, pasi qendrat e ndalimit, siç është thënë tërë ditën nuk ka hapësirë për krejt këta 109. Edhe në bashkëpunim me SHBK-n, a janë po. në burgje tash? Unë potencova, ne kem kërku mbështetje logjistike nga Prishtina, kem pranu ata kombit ngjyrë të kaltër, i kem shfrytëzu për transport të personave të ndaluar dhe në bashkëpunim me shërbimin korrektues ata veç disa kanë mrri, të tjerët janë rrugës për sistemim në qendrat korrektuese, do të thotë dhe do të respektohen rregullat ndaj tyre për ndalim policor 48 orë, sipas masës së lëshuar nga prokuroria dhe gjykata. Po. Zoti Kryeziu përmendët çështjen e ryshfetit tregu që njëri prej komisionerëve ka pranu në bashkëpunim me juve. A është shoqëru në polici dhe intervistu një person që dyshon për shantazh, presion ose çdo quhet ose për ryshfet? Edhe tjetra këtu një detaj për shembull i thatë që katër, mbi 40.000 vota janë shtu edhe 20.000 janë heq. Kjo po i bjen që nuk është mrena, vetëm mrena sojit, se me të qenë mrena sojit i kish dash me konë ndoshta 27 janë shtu e 27.000 janë heq. A po i bje që një pjesë edhe janë shtu pa e marrë dikuj tjetër. Kështu sa i përket pyetjes të parë, që pa të bëjë se a ka me persona që kanë bërë presione dhe kanë nusje. Të deputetëve, më fal që po ndërprej, a janë shtesë, a janë familjarë të deputetëve apo janë persona që janë pjesë të ndonjë partie politike? Cilës do prej tyre? Kështu, ata janë edhe të subjekteve, pjesë e subjekteve politike, por ka edhe që janë familjarë dhe për ata që ne kemi pas informata dhe që i kemi pas sot shoqëruar në stacion policor, ka tani më vendime për ndalim dhe janë përcjellë dhe janë shoqëruar në për vendim për ndalim. Ndërsa sa i përket pyetjes së dytë, pra e thash, ka 40.497 vota të shtuara, përderisa ka 27.520 vota të hequra. Çka nënkupton kjo? Nënkupton që në rast se ja ka heq një kandidati, kur i ka shtu te tjetri, në vend të një i ka shtu ndonjëherë dy. Domethënë kjo është logjika. A ka pyetje tjera? Faleminderit. Faleminderit. Po. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Ditën e mirë, ditën e mirë. Ditën e mirë.